So right now you are in field, like giving the first aid, but how is the situation around the areas that you are like supervising? Is it very delicate? Is it right now much more because the numbers are very high? Si është situata në terren, sepse ty je duke mbuluar duke lëvizur në disa zona, situata është vazhdon të jetë delikate, se po shohim edhe numrin e lartë të njerëzve të cilët janë lënduar dhe kanë humbur jetën. So United Atella has set up from the first days of the war a command center down south. We have over 20 ambulances, both the regular and paramedic ambulances ready to roll. Ai thotë që në zonat të cilat ai është duke punuar, që janë zonat periferike afër Gazas, ka çdo ditë thot njoftime dhe nevojë për të shkuar një ambulancë, por dhe grupi i mjekëve apo atyre që japin ndihmën e shpejtë, njerëzit janë duke bërë maksimumin thot, por sërish ka njerëz të cilët janë të dëmtuar, të lënduar në aspektin fizik, dhe këta po bëjnë maksimumin që t'jenë aty në vendngjarje për t'i ndihmuar. But are you helping them also with water, with clothes, with food maybe? Because we don't know. We have been talking about the Gaza Strip, and we know that there is a lack of electricity in that area, but in the areas that are closer to Gaza, is there any need for food, for water, for clothes, beside your help as an ambulance? E pyes për zonat përreth Gazës, sepse e dim që në Gaza ka pasur probleme me elektriciteti. Po në këto zona përreth, a kanë pasur nevojë për ujë, për rroba, për ushqim? A kanë mungesë të tyre? So I can't comment about what's going on in Gaza because I don't know what's going on in Gaza. In the areas around Gaza that you are covering. Around Gaza, inside Israeli territory, there's thankfully running water and electricity. Ka ujë thot edhe elektricitet në zonat rreth e rrotull Gazës, për Gaza brenda nuk e di. But food maybe because there are hundreds of volunteers all over the country who are preparing food for the soldiers, for the first responders. Ka shumë vullnetarë të cilët ndodhen në gjithë territorin, duke ndihmuar njerëzit edhe ushtarët edhe duke i udhënë ushqime, sigurisht gjërat të cilat ata kanë nevojë. I made this question because when we had some interviews some days ago, citizens who are living in the areas, for example, in Sderot, they told us that they go to the supermarket once in a day because the supermarkets are open only 3 hours a day. Some days ago, I don't know the situation right now. E pyes sepse para disa ditësh kemi pasur një intervistë ku njerëzit shkonin në supermarket vetëm një herë në ditë ose përpiqen ta shmangnin ndoshta edhe këtë sepse ishte vetëm 3 orë i hapur supermarketit. Vazhdon kjo situatë edhe tani dhe i thotë që po, vazhdon që supermarketet janë të hapur vetëm 3 orë në ditë. So that is still true because there are people that, because of the constant red alerts and rocket fire that is being shot into Sderot, that people are still living under the home command instructions. Her pas hershme njerëzit kanë ndjekur instruksionet për të ndenjur në ambiente të sigurta. Por dhe shumë njerëz që kanë qenë në zona të rrezikshme janë evakuuar dhe janë larguar nga këto zona. Okay. Can we ask you, there is no deadline on a war situation. Like, we never know when it will end. Let's hope it will end very soon, but are you prepared to work, like, to be a volunteer as much as you can? Are you thinking maybe to leave your country and go somewhere else with your family members? Nuk e dim se sa do zjas lufta, ke menduar që do punosh me këto orare të zgjatura edhe në vazhdim, apo ke menduar të largohesh bashkë me familjarët e tu jashtë vendit? So the answer is that I am prepared to do whatever I can to do to volunteer. Skenarim është të bëj maksimumin që të bëj punë vullnetare sa mundem. This is our homeland, this is where we live, and we're proud to be a part of the Israeli people. And we're a resilient bunch, and the country is united and ready to do what we can. I can only speak for myself, but I think that my fellow volunteers would agree with the same sentiment that we will do what we can as best as we can. Vullnetarët sigurisht bëjnë punën e tyre, thot ai, ka dhe shumë njerëz të cilët janë pjesë e këtij ekipi dhe bëjnë maksimumin e tyre. Sigurisht ka pasur edhe persona të cilët janë evakuuar, sikur se përmendni edhe pak më përpara, për t'u larguar nga kjo situatë e vështirë dhe zona të rrezikshme të cilat janë rreth rrotull Gazës po ashtu. Mirë,
Can I ask you about what happened in the hospital that was in Gaza? It was an attack and 500 people died in that hospital. What are the updates about the situation? What happened? Çfarë ndodhi me rastin e spitalit në Gaza? Ka ndëruar jetë 500 persona, ka pasur shumë aludime për ngjarjen, ka pasur një situatë shumë e vështirë, por but also was the same situation yesterday within another hospital. Can you tell us more information about what happened? Do na tregosh pak më shumë informacion se çfarë ndodhi? So I can't really speak for what happens in Gaza. As I mentioned, I'm not part of the army. I'm just a volunteer EMT. To give us more information about the news in Israel. Yeah. The news in Israel is that the army has announced that due to their intelligence, they found that the rocket that landed in the hospital in Gaza was actually shot by the Islamic Jihad terrorists. Është që po flet për spitalin i cili kanë ndërruar jetë, janë vrarë 500 persona që është hedhur në fakt nga forcat e Hamasit. I'm here to focus on saving lives within anybody that's in the area that I can save lives. The atrocities that we witnessed in Israel have rivaled that of what we saw at the Holocaust. It is absolutely terrifying to think that our enemies want to destroy babies and behead them and burn them and rape and kidnap civilians for no reason. Civilians, which are war crimes. Se çfarë ka ndodhur, persona janë vrarë, janë përdhunuar, janë rrëmbyer, janë mbajtur peng. Focus on the positive of trying to save as many lives as possible. Po tregon, por nga këndvështrimi ynë thotë ajo që ne mund të tregojmë është puna jonë e përditshme si pjesë e ambulancës për të shpëtuar sa më shumë njerëz që është e mundur. Thank you, Rabbi. Thank you very much for being with us in the morning. Thank you, Rabbi. And let's hope everything will end soon. This war will end soon. We hope so. Let's hope for peace. Let's hope for peace. Thank you very much for the interview. That's right.